Po tani, kush nuk e ka pas ëndërr? Të shikojë një aeroport të përmasave gjigante. Një aeroport ku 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 nga madhështia nuk shikon mirë nga sytë, si aeroporti i Rinasit për shembull. Ha? Vetë atje dhe aeroplanët një në 24 orë. Por, pavarësisht nga kjo, shkova një ditë të prisja. Prisja një personazh. Një personazh shumë i dashur për të gjithë, kuptoj. Ai iku nga Portokallia në kulmin e tij. E po thash, do ta pres me ditë me muaj. Atë kur s'ma priste më u ul avioni doli ai. E di kush ishte apo? Kush ishte? Në kor ni ni Nini Bule! Respekte, respekte. Respekte, plako. Respekte, më respekte. Vije për këmë, plako. Vije për plako. E plani, e plani, në ditën të që në ditën që. Respekte, plako, respekte. Respekte, respekte. Nini Bules! Në rëpësia jeni të papam, jeni të papam. Le, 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 ne më vlla, këto që kjek, ne më vlla. Më falë se e thashë, Nini Bules! E di si ashtu, po... Jem su me morë lek, plako, një dorë, ha? Mraf biga. E, po sa. Nini! Nini! Plako. Nini! Respekte, respekte. Respekte, respekte. Plako, të respektoj që njerëzit vazhdo se në këtu jena tashi. Respekte e gjithëve, si ke qenë më daj. Që ke po? Respekte, respekte, respekte gjithëve. Ha, kona. Ishte... O, Nino! Që ke më daj? Po mua, ku më lë ti, vlla? Po bëjta vlla, të respektova ty, pra të respektoj edhe tjera të burri dheut, kot tashi. Ore, qa bëj, qa bëj tash? Qa ke më vlla? Ore, po këtu drejtoj unë, ore, jene vetë apo s'jene vetë atje? Ore, da, Unë të mora të bëra nder, të nxora këtu në Portokalli, të bëra të madh, ti më tregon mua, se ku do vete unë? Ku t'janë razonin tjë? Po me ha, që, ti kujto se ne, që, ha? Po jo, jo, po jo se? Po plako, a di sa fiksim kam kur ma mohojnë respektin për dobësie? Po jo, shiko! Po shiko! Ika vlla, ik, Po ika pra vlla. këtë do thoshja, të iki unë, se unë e di si të ndjek ti. Po ha me pra mos, Po, që që mora vesh. Iki unë! Respekte, plako. A mër daj, si i kini veglet me? Ha? Aman mër plak, aman mër plak, ma kapi çiftetel se më ka ik patlla para hek më ka ik. Oh! Oh! Oh, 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 oh! Ja, sha! Oh, oh, oh! Allah, Allah, Allah! Allah, plako, Allah, Allah. Mashallah, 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 plako. E, mi fate venire i brividi dall'emozione. E, ma keni bo mishin kokër, mërdaj, ma keni bo. Më keni puq tre katër kokra me i vend këni. E, juve të gjithë e ju kom pru i dhurat nga Amerika, plako. Ju kom pru investitor, aq të madh dhurat, sa mezi më ka zonë dera avionit, mërdaj. Po merr plak se vetëm investime e fusim këtë Shqipni në Europë, pra se na njeli Shqipnia rrugëve në kom hallë se ka më në bo rrugaçe më ja. Që thoni ju më? Tashi, me këtë rubin, qëllum kom shi në avion ne. Edhe më tha që ka qef me mori nuse shqiptare, kështu që bo broni herë nëpër shpija, nëpër fis se o çun fiks kjo daj, del për gjithë. Prandaj. Allah, më zëndë. Tashi, ta presim me të përplas me durësh. Hece, ropo, hajde, futëm rëtë. Jemi lira Pa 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 Jem Teuta Mushe, mushe! Mushe për të. Jem të rritun nëpër lufta Tonë shqiptarët kudo janë Nuk kanë tjetër veç një nanë Mirë mbrama Shqipnia, mirë mbrama Tirana A jeni Shqipe, o moj Shqipni, o dhe uam Që, që të bomër, që të bomër, daj, qomër, qomër se na fliq, e, e ka se gëldis avioni, nuk ka gjo. Qomër, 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 qomër. Që, I swear ka e puthi dhe unë om po e që e tu puth mërdaj o gjomi jashtëm, kur dalësh për jashtë ke baltë dhe e me puth sa dush. E, plako, a shef sa më respektoj shqiptarët apo jo? Koja nonën shqipe. Po ti, ti koke i famshëm more këtu. Qysh jam unë në Amerikë, në mos edhe ma pak. Që e të thonë tjere? E, kur i kom shku unë për qokë papës Romës, edhe kom qenë tu i dhonë dorën, i ka thonë Tony Blair Berlusconit. Kush o ky xhaja me të bardha që ka taku nini me? Qa suti dhe dërë? E, merë plak, merë plak. Normal, me Allah, normal. Mos ja koj nonën shqipe! Që, që nuk beso? Ke gjallë Berlusconi në dajë, shko pyte po po Po, po. Plako, tashi të prezanton e herë ke njerëzit, si e ke emrin, thuj. Unë e kom emrin John, e shkurt po më thirrin Liri, Don. Më raft pika mu, sa shkurti pas e të raju. Po, mëre! Sa atdhetar që je mër daj dhe qesh për makinë si klith më shqiponje. Po, mëre! Plako, E ti shqipe si e pate emnin tash? nuk e kom shqipe e daj, e kom nin, nini bulës, shqipe, thot. Po, mëre, po. Plako, tashi ti shpinë e ke mren, mren në Amerikë në qendër, apo kënej nëpër katunet e Amerikës? Unë e kom New York, e kom Manhattan, Midtown. Ka i bigja më matone? New York, more, New York, Manhattan, Midtown, Times Square, more, 8th Avenue, 47th Street, Albanian Eagle Building. Pse mër daj, sa shpia ke tire? Që shqipe në këtë adresë pe e kom buildingun. A, që e morë me bodybuilding, a? Tru, po, mirë, plako, mirë. Po, more, po, mirë, mirë, po, e pata fjalën për ndërtesë, për building, po e kom 10 katesh. 10 kate? Ne këne në Shqipni gjina nga 20 hat, ka 20 kat nësë pa hapna. Po t'ja got. Ka ja nonën shqipe, po 20 kate të Shqipnis me të Amerikës, po i bin 200 kate. Po, more. Punoni me të reja, Po, more. Ata. E tash në katin e epërm, pe kom një swimming pool. Pse plako dha ne ka hy slim si papulla. Po, Qa thu ti? bazen, more, me u la, me u la. Pishin! Po, more. Ka pishin kjo, vlla. Po, more. Bazen në katin e epërm. Bravo. E tash, një kat ma nelt, pe, pe kom kriju një pamje fantazi. Koja nonën, super, super, po, që pe kom një katarakt me ujë të ëmbël mjalt, e që po kalon përmes një pylli me lisat hollet gat, Një e me fushat gjona me lule, Një gjë këtu, me një gjë. lumeje proje, bligrima qingjash mëre që po i kom O, ndërmend ditë e natë, O, gjo- që i kom ndërmend ditë e natë. O daje! O daje! Ka dalë vlla, mos ma zvras thesi qyta shi vlla se do duhet për ditë keqe. Jo, more, jo. O daje, si gjo si u morë vesh juve që jetoni jashtë shtetit e vlla. Kur keni ai shumë mall, hese vlla jetoni këtu, pse rrini mama toni ju? Mos ja kaj nonën shqipe. Pse marr vlla? Po mos me jetu more në Amerikun, qysh me di qa është malli për Shqipni. O çuni mençëm kështu ta mbyll gojën. Plako, tregoj, tregoj këty në herë, ka jem origjindi. Po, unë babën e kom të Kosovës, Aha. nonën e kom të Malsis, Ha? kom le në kufi, e po jetoj në Manhattan Midtown, New York. Se mër daj, që e ke pas plakun ti oficer që kene lëvizane këne? Jo more, jo more një qëfar oficeri, tonë shqiptar të ushtar po janë. Plako, Po, plako, tashi, tashi. Trujt zoti e se me që të gjytë pistolet. Plako, plako, Po, na trego tash ti tashi një- me qa biznesi merresh ti, po, na thuje. që une, une, une po e kom, une po e kom një shitore. Po shëtitje ky mes për mes që Jo, del jo, kështu. jo, jo more me shëtit, me shit, Qa është aty mër vlla? po, mas tepër mi po shes armë, Qa thu ti mër vlla? tenke, Që ka qenë fiks ti më? autoblinda, O, mërë, e kom shit edhe helikoptera pash. Paj, për momentin më janë maru, jom të prit furnizimin e ri prej Irakut. Po, mërë. Ama, artikulli që po krenohen mas tepër mi, e po ecë mas shumti, është kaja nonën, mërë, tenku tigër me armatim included. E, o Gjono, Gjono, e, kot me, kot muhabet janë aty bo, i tank 2005 kondicioner, kamio automatike. E du dhe për jashtë shtetit me letra të pastra. Sa mund ta morën? Pa, për ty po mendojnin, e? A mos u vë siklet më thuje mo çalli kë. Kur ke lindnin? Vallaj, ku di, më 7 qershor o vlla. 7 me të Shqipnis po Po, mendoj. po, atëherë na bi, po. Po, Që bash një ditë kom me ta bo dhuratë një tank për ditëlindje. Questo sì che è un amico. Plako, non trovo le parole per ringraziarti. Çka je tu thonë Shqipe? Paç e dhënç, plako, paç e dhënç. Faleminderit. Nothing, more, nothing, asisen, asisen. Po, plako. Po, e tash qysh erdhe ti në Itali, një nuk më tha. Plako, këtu më ka ardhë mos ma përmend. Si herë na mylli qeveria skafet, në herë na la batalle. Ikshim si zotni e daj për gjysë orë në Itali. Jam detyru vlla jot bashkë me i kinez nga medreseja, e kena fut për Maqedoni. Ça malin për Maqedoni, Kosovë, Mal të Zi, Slloveni, sa mezi sosëm në Itali masnej. O, Shqipe, a, a ke konë me DHL-n a me FedExin? Vallaj, këto të dy do kena mrapa, unë kom qenë tek pull me kinezin. Ani nin, qyre, qyre. Unë fal. Ka mo, shiva? O, o, o nin, qyre, qyre, qyre unë, qyre unë. S'ke gjo plako mirë, het. O, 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 o nin, qyre unë, me më qyrë, more, me më pa, me më pa, me më pa. A merr mo, tha se the ke qyre? Jo, more, jo. E gju, hajde. Pse apo kom qyra? Po jam a vlla qyre, i thoshin me më pa. Po, more, po. Ata hongësha, qeshmen ta hongësha. Hec! Ani nin, tash që po jena bashk, Hallall. i ka marrë fundi tana vujtjet tuja të shqiptarëve. Me rob shpije mos më thush që do na futsh në Europë. Ma s'ja kaj nonën me hi në Europë. A di çka Shqipe? Po mërë mo. Po fut na drejt në Amerikë. Hajt për hajë ishalla. Po mëre, vallaj na jep Amerika një trull në upstate, New York, me nej tanë neve shqiptarë të rehat. Po mëre, aha! Hallall. Nesret unë po e rregulloj këtë punë 10 në 8. Që të bëj unë nesër në 8, e? Nesër me u taku 10 në 8. Aha, tha, ku të shku tjere? Që e kom një dhomë në hotel Sheraton. E kom pagu 200 dollar cash. Që të thonë ti bërdaj? Io ti ho preparato una camera castile per te nella casa mia. Po më... Çka je tu thonë Shqipe? Bujërë me daj fleka unë? Po mëre, jo mëre. Si? Jo, Po- tash më shkojnë men, po Po, jo, gjuro. jo. Po- I swear, no, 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 no. Po hajde vlla me gjinonën, kot ky, që thua burr? Po plako, unë kom majtë gjithë o vllazën 99-ën, s'po ma kam i vlla tek punë 2005-ën. Që të thonë o vlla? O Shqipe nuk du me ju shtërngu mëre ma një, me nej Po, rahat ju mëre. daj, më jep ti mu 100 dollar nota dhe lirohem, unë s'jo mu i shtërnu. Kam hënë vlla. I 100 dollar not, Kam bo ulje plako, se e kam pas 150 notën. Beautiful! Normale daj. Qe mëre, po unë ma mirë, po ja jap vllaut Shqipnis mëre 100 dollar, se me ja dhonë të hujt 200 dollar. Normale daj. Po mëre, plus, po rri i lirë mëre, si në Ai, shpi lirë teme si me dush. nënë tone. Ej, plako, për atë bule kap kallashin une, mora vesh apo? Ej, ti me vërtet ke ardhur për investime, po ka kush investo ke bulja ime, mora vesh apo? Tash i muovi le gambe, perché dobbiamo andare a dormire. Po mëre, çka po thu Shqipe? Luje tarraçilën se u gdhi, Po he? mëre, po...